always cool, good humor. They say I'm out of my mind, standing on the outside, but it's cooler. Talking to myself, can't get over you. You just love yourself, it's what I made you do. Talking to myself, can't get over you. You just love yourself, it's what I made you do. Talking to myself, can't get over you. You just love yourself, it's what I made you do. Lagur nga bora dhe je këtu duke I thar. Jasi Shqip, do keni takim me krye bashkijakun e festivalit. Do ketë muzik Shqipe. This is perfect lighting. Yeah. Been struggling all day. Tere, momentalisht jemi këtu dhe nuk ka drita. O, Eda, do shkosh pak poshtë? Flasësh me këta, sure. O, blok, shumë mirë. Do shkosh pak poshtë, bëj kartë, kështë e kartë, bëj kështë e kartë, Kjo mënë si që s'kanë vënë Kjo është hoteli Kjo është hoteli Me hoje bleta Kjo ishte ufkevje Të duhet marrën? Ja dhe Sara ku do dalë në 3-2-1 Ja ku unë që mora këtë
като улю. Тук ми е Сахангър. Ефект и ще. Не, за винаги. Окей, все пак бъдеш изнук. Тани, ju mendoni që nes po lëm nam, po ne po lëm shumë nam. Edhe po bëjmë foto më në fund, në bas 500 foto është eksakte të Sarës. She liked one. Guilty. Vetë dhe të mija, prit pak së. Pa mi e dojë bëtë publicitet vetë, lovë të se mi. Jo, moj, se shumë ke kam për njësoj. Njësoj, po vetë dhe zutë jenë asë që në njësoj, se duke shumë falë të. Të shkë kjo që? Ose si në betë. Not a mirror. Okej, jemi këtu tek Hotel Sheratoni në Kolashin. Having the fun of our life. Going around, taking pictures for us all. That never get satisfied. Ashtë dina, ashtë në lopë. E, jemi në lopë. Tande, zum ersten Mal 25 Weltcup-Siege. Situata dhe i të një. Kaj në të një. Në buk? Hello? Ti dhe të gjirojët në faqë, që po zhjetë. Hello, më në qes. Hello, sa. Mërë të ha. Po bje borë edhe jemi të Hotel Bianca në Kolashin edhe po bje borë edhe po bje borë. Në këtë njëse thash po bje borë. Edhe po ham petulla me shumë më fruta. Edhe po bje borë. O, sa, të të vju. What të vju. Onda se ka putinu. You say that our love is all we got. Udhëtimi më rëmë këtu, jam në dhomë, edhe Sara nuk është këtu për momentin, edhe jam të kjo pamje shumë e bukur. Edhe du të bëjmë gati shumë shpejt, që të bëjmë check-out-in, e pasaj do shkëm në Podgoritë, dhe largohemi nga Kolashini që jemi këtu, dhe do shkëm të shohim Hotel Hilton në Podgoritë. Dhe pasaj do këthemi.
when you close up the makeup it. Okay. Që e thajë bukur është kjo dritarja në formë hoje blete. Ok, doja u tregoj pastaj, një minutë. Okay, kjo është dritarja. Shumë e bukur, ne kemi lënë pak hapur, sepse për shkak të ajrit të kondicionuar, vendi bëhet shumë i thatë, të djegin sytë, edhe patjetër duhet pak ajër. Edhe tu është laptopi im për të cilin nuk gjeta prizë, karkusje. Ok, çanta, valigje. Çanta. Kind of a mess, nuk po ju tregoj më shumë. Ma dhe në që klisi kameramani, jeni ka anin anihti, se së në nësia. Që, sa të kërë? Ne, ne, që më ta? Check your passports. Thank you. You're welcome. Thank you. Okay, it's nice. How do you feel? We're about to leave. Ishë e dhe kuptoj që ja kam blokuar telefonin me fotët e time, me suratin të ti. Pastaj besoj të rrit një dy muaj pa më parë. Po, mam, do të afshoj telefonin nga ti. Të ta marrë dhe njëri telefonin, t'ja kërko shumë të jam, si se ka fotë të tim. Po, do të marrë të tek me jo. Ne jemi këtu tek manastiri Moraqës. Edhe... Të këtë meja po janë të manastir. I cili është qeku i 13 dhe të shofim qërë të veçantë ka sepse ne kam bërë manastir. O, foto të bukër të bëjmë. Për këtë pun kemi arë. Për këtë pun kemi arë. Edhe të shojmë. Edhe kemi lënë grupin si ka... Nuk e di si ku kanë skuar. Te bërdalë, se në ku shkojnë në pak. Se të ne unë të shkojnë. O, këtë pa. U, së bukë. Bëse shë t'i qanë. Oke, po e pushojmë vitin se të bëjmë foto. Vedo të bëja foto, më në të kalujem e të për u hap video. Hello! A po më qësh! Për të kërë pak të të qëllë në të? Eda më la telefonin e saj. Dhe është ke bërë plane për Instagram. Dhe ku është Eda. Dhe ku është Eda dhe t'i la bërë plane. Eda, si më shkërë plane. Sara, look, wow, it's her family.
Edhe shumë gratë. U pra, kjo është pishina e Hilton. Wow, sa ngrohtë që qënë ka. Qasëm vape. Zumë që është, më të qenë e gjelarë. Po shkojmë të vizitën. Fan. Okej. Okej, let's see the fitness. Thank you. I really like this. Kjo është dhoma mbretërore tek Hilton Hotel. Wow, sa bukur sera. Okay, everybody left, I think? But cut. Për një vlog edhe jemi këtu në Shkodër. Finally, më në fund disa sigurime për fikin e ri dhe për fikin e ri. S'kishtë dhe të vlogët e mija. Jo, ati kishin të gjëra lejmë. Oke, tani po shkojmë kemi dhe njërë. Nuk është që kishin gjëra lejmë, si thjesht ne nuk brodhëm shumë në kolashin në qytet që të shkojmë. Oke, qytetet jo, po hoteli që ishim gjatë hotel, ose se kishin e një... Gjëra minimaliste, sepse nuk jam shatarë. No, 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 no. Okej, okej, do ikim. Hajde. Edhe pak edhe do kthehemi në shtëpi. Ju mendoni që këto ishin pushime, por jo. Ishin punë. Mbylljen. Edhe punë e lodhshme. Apo jo. Mbylljen, që thon ti, edhe un mbylljen mendoj ta bëjmë brenda në autobus. Autobus? Jo. Jo, let's make it to keep it glam.